Qyteti i Serenatave është kthyer për një ditë në kryeqytetin e motove dhe muzikës rock. Korça mirëpriti festivalin Moto and Rock, një event që solli një atmosferë unike në zemër të qytetit, duke bashkuar motoristë nga gjithë Shqipëria, artistë të njohur dhe qindra vizitorë turistë që zgjodhen të kalojnë fundjavën në këtë destinacion të dashur. Rrugët dhe qendra e qytetit u mbushën me zhurmën karakteristike të motorëve dhe tingujt energjik të muzikës live, duke kthyer Korçën në një skenë gjigante argëtimi për të gjithë adhuruesit e motosportit dhe rockut. Ky festival i veçantë nuk ishte vetëm një aktivitet për të apasionuarit pas motorëve, por një ngjarje që frymëzoi bashkëtesë mes kulturës, pasionit dhe turizmit, duke promovuar Korçën si një qytet i gjallë, mikpritës dhe plot energji rinore. Moto and Rock vjen si një tjetër shembull se si ngjarje tematike dhe artistike mund të kthehen në motor të zhvillimit turistik dhe ekonomik, duke tërhequr vëmendjen e vizitorëve dhe duke gjallaruar jetën urbane të qytetit.